të ktheheshat tek Dorandi, pasi e ndërpreva fjalën, kur po fliste për swing states, shtetet e lëkundura. Por, Dorand, beson që ato që ka tha Menada pak më herët, një lloj ndarje që dhe ti e përmendet disi, 3-4 shtete janë për Kamala Harris dhe 3-4 shtete janë për Donald Trumpin. Kështu duket sikur nuk ka as pak qartësi se kush do të jetë për këtë do të votohet. Pra, asnjë ndjesi nuk mund të krijohet. Këtë doja të thoja. Ma, unë në fakt do ta kundërshtoja me dashamirësi zonjën Menadës e imi, sepse kemi parë ato planet apo projektet e të dy kandidatëve, pra kemi parë kandidati, pra presidenti Trump ka thënë për sa i përket luftës jashtme, e cila tani më ka marrë një pjesë të madhe të vëmendjes të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, jo vetëm prej luftës në Ukrainë dhe jo vetëm prej parave që po çojnë amerikanët drejt luftës në Ukrainë, pra ku ka arritur shumë mbi 200 ca miliard dollar që po i çojnë Ukrainës, por edhe prej, me thënë të vërtetëve, pamjeve të tmerrshme që kemi parë në Gaza, çdo kush që ka Twitter, sepse në televizion si thua, nuk i shikojmë dot të pamje, po çdo kush që ka Twitter ka parë pamje të tmerrshme të fëmijë, të asaj që po ndodh në Gaza, dhe shtetet dhe amerikanët këtë radhë sikur më parë, do thoja unë, janë të interesuar edhe në politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe shumë vende prej këtyre swing states janë shumë të interesuar në politikën e jashtme të Amerikës, sepse në radhë parë kanë baza ushtarake amerikane dhe bazat ushtarake amerikane përkthehen në punë për këto vende. Mirë po, kanë edhe në shumë vende të tjera ka edhe industrinë e prodhimit të armëve apo industrinë e prodhimit të luftës, siç e quajmë ne këtu në Amerikë, ku dhe këto përkthehen në shumë vende pune. Pra është një, si të thuash, ka një farë interesi më të madh në këtë kohë, pra ka shi 4 viteve të tjera, 4 viteve të mëparshme, dhe kemi dy pozicionime. Pra kemi pozicionimin e zonjës Harris, e cila thotë që ne do ta vazhdojmë luftën me Rusinë, ne do ta, si të thuash, ndihmojmë Ukrainën deri në fund, ndërsa kemi pozicionimin e presidentit Trump, i cili thotë që ne nuk duam të bëjmë luftë me Rusinë, ne duhet të ulim të dy palët, edhe Ukrainën dhe Rusinë, në një tavolinë për të arritur në një proces paqe. Pra, si të thuash, presidenti Trump është pozicionuar si kandidati i paqes, ndërsa zonja Harris është pozicionuar si kandidatja e fortë për sa i përket politikës së jashtme amerikane, pra kandidatja e luftës. Për sa i përket luftës në Ukrainë, për sa i përket luftës së Izraelit, të dy kandidatët kanë një qëndrim të njëjtë, të dy kandidatët janë pro-Izraelit, pro-luftës së Izraelit, dhe këtu nuk shikojnë ndonjë ndryshim të madh. Ndërsa të vim pak tek pyetja juaj për sa i përket këtyre swing states, unë besoj se kemi disa faktor të cilët na bëjnë ne ti çojmë këto states nga njëra anë apo nga ana tjetër. Duhet pashtu parasysh, siç e thatë ju, se mbi 60 milion amerikan kanë votuar tani më përmes mail-in ballots apo votimit të parakohshëm, dhe duke pasur parasysh se ky votim favorizon demokratët, pra demokratët zakonisht janë ata që votojnë me post ose në votim të parakohshëm. Gjithmonë të majtët janë më të organizuar, ky është fakt.